Ditën e njëjtë e ka lindur në maternitetin e Pogradecit fëmija i parë për vitin 2023. Mësojmë se ai është i seksit mashkull. Fosha gëzon shëndet të plot dhe është fëmija i dytë i çiftit Orollari nga Pogradeci. Lindja e parë në qytetin Breg Liqenor ka ndodhur në orën 3:45 dhe peshonte 3 kg me 100 gram. Lindja është kryer në mënyrë cezeriane dhe sipas mjekut Fosha dhe nëna janë në gjendje të mirë shëndetësore. Prindrit i kanë vendosur emrin fëmijës së tyre Darli.